Greta, kur thonim Greta Garbo në fillim, të pëlqente. Epitete. A, kur thonë, jo, s'është epitet. Është emër. Epitete keni thënë sa jeni knaqur, sa keni dashur, keni thënë epitete, po me emrin tim mos luani. Të kam thënë njëherë tope unë ty. Gore të kam thënë. E kam seriozisht. Gore të kam thënë se s'më kthen përgjigje. Po nuk e them se unë s'e kam gojën tënde. Jo, jo, Greta. Se di unë edhe të ta deformoj. Ma deformo, s'ka problem. Po pra, po unë e kam shumë të rëndësishëm emrin tim. E po në rregull e ta kesh, edhe unë e kam shumë të rëndësishëm atë që dëgjoj nga ty. Babai im ma ka vënë gjyshja ime ma ka vënë mua. E ka shkruar në ditar edhe ditën që ka vënë emrin tim. Edhe ka histori. Mirë, le të ketë. Kështu që të lutem mos ma përdhos edhe ne historinë e emrit tim. Jo, jo, s'po ta përdhos njëri pa mos i përdor këto gjëra. Nuk ke të drejtë ta përdhosësh. Iko, më lër atë, lutem. Më lër atë. Sepse emrat nuk i kemi vënë vetë, na i kanë vënë prindërit. Çfarë do me thënë tope, më Po shpjego pra. ti mua. Atëherë epitete ke vënë sa ke dashur, me emrin tim A mundet një grua në moshën tënde ka histori nga mbrapa dhe nuk të lejoj fare. E shikoj, disa keq dukesh ti me këtë fjalën tope. Me emrin tim. Me fjalën tope. Me emrin tim mos luaj, emri im është Gerta dhe pikë. E di kush e përdor, e di kush e përdor Nëse do më thërrit Gerta, nëse do jo, më thërrit me. Si të më doj qefi. Mos më thërrit fare. Si të më doj qefi. Po jo të deformosh ti emrin tim. Nuk ke të drejtë të deformosh emrin. Nëse nuk do të të thërras, mos më. Nuk është në dorë. Ke frikë ti. Nuk është në dorë emri nga ne. Emri personifikon historinë e prindërve. Sepse emrat tanë vendosen nga prindërit tanë. Dakor? Mos më hajde me prindët e mi në këtë pjesë. Mos luaj me prindët e mi. Mos më.